Sport Televizion do të qëndrojmë deri në orën 14 për përcjellje të gjithçka që ndodh në Koreale. Menjëherë do ju me zhvillimet më të rëndësishme deri në këtë moment. Fikim së bashku titujt kryesor. Në vijim të hetimit për Ilir Metën për çështjen e lobimit të LSI-s në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sot ka mbritur në SPAK i zëvendës kryetari i Partisë Metës, Petrit Vasili. Bëhet fjalë për skandalin për lobimin me 700.000 dollar përmes një kompanie qipriote Guask që të siguronte një foto në ceremoninë e inaugurimit të presidentit amerikan Donald Trump. Pas ju filmos nga gjukata e posaçme, urdhër arresti për ish zëvendës kryeministri Narben Ahmetaj, tashmë ky i fundit është në duart e krerëve të policisë që kanë 3 javë kohë për ta gjetur. Në të kundërt, ish zëvendës kryeministri Ahmetaj shpallet në kërkim ndërkombëtar. Pas 20 orë debat ku vendi miratoi në seancën e fundit për këtë sesion, ligjin për studentët e mjekësisë, legalizimin e kanabisit mjekësor dhe atë të Akademisë së Shkencave, tre deputet socialist, Majko, Xhafaj dhe Braça, abstenuan në votimin e ligjit për legalizimin e kanabis. Ende shumë bashki nuk kanë shlyer detyrimet e prapambetura ku stoku i tyre në vitin 2022 është 5.4 miliard lek. Ministrja Delina Ibrahimaj u bën thirrje kryetarëve me